Përsa këtu përshojim... Edhe në këtë rast e kemi të paracitun e mërëjit e të branshme dhe të jashtme. Kemi raste kur... Por e kemi edhe pastaj... Kemi një infekcion këtë nëjna, paracitun, kur zakonisht kur kemi një grumbullim të malë. Të gjakut në hemoroide, ato trombozohen dhe shkaktojnë dhimbje, inflamohen, trombozohen, shkaktojnë dhimbje shumë të forta. Në ato raste përveç trajtimit me supozite, ka raste kur duhet të kyçen edhe antibiotik në mënyrë që të mbrojmë pacientin nga infeksionet e tjera të mundshme. Mirë po për shkak të inflamacionit, grithjes që e bojnë shpesher krurjes që shkaktojnë hemoroidet, grithjes që e bojnë përreth zonës anale, mund të paraqiten edhe infeksionet perianale, ndërto mund të më paracitë edhe pezmatimet të cilat mund të formojnë edhe pustullat e qelbit të branshme, dhe ato quen si abceset perianale të cilat shkaktohen përthuj se nga ndotja ambientit dhe nga grithjet e vazhdushme të cilat shkaktohen vetë pacientët të nga krurja që nëzisin hemoroidit. Një gjendje t'il, ku kemi, do më tha dhe prezencë të hemoroidive të branshme dhe të jashme, por edhe infekcion ansor, pacienti vjen me simptomat të ngjashme si kur një pacienti cili ka vetëm probleme hemoroide, apo mund të ketë edhe për shembull leukocitet e larta, temperaturë ose ethe ose ndonjë gjendje tjetër. Sigurisht që krahas hemoroideve, regjioni anal, perianal, asaj është një entitet krejt tjetër, aty mundet me pas edhe probleme të tjera të cilat shfaqen. Për ata, shumica pacientve të cilat paracitën në ordinoncë të mjeku gastroenterolog nuk din dështa, ose nuk në thonë për shemblë neve si problemi jonë, vëlla po kemë pak probleme hemoroide, po shpesherë në ngatrojnë, në thonë, unë veç me zorë trash kam probleme. Dhe mas pari duhet me marrë një anamnezë të kujdeshme, me kuptu se është problemi i konstipacionit, është problemi kapslokët, është problemi hemoroideve, a ka nëj problem tjetër e cila mundet me në shkaktu për tjene, shpesh ere në dalin që nuk kem të bojmë fare për zonë me hemoroide, gjatë egzaminime dhe që i krymë, për kanë krejt probleme tjera. Këtu për shambull, e kemi një abces, e të do është në regionin perianal, këtu është një abces tjetër, abcesi tjetër perianal. Qëka është abcesi, doktor Visar? Abcesit janë infekcione me qelpë të cilat grumbullohen në zonë caktume, janë si kur këtu i thotat që i shufim, janë matë mëdhoje, matë dhe që paracitën. A paracitën me shumë probleme këto? Po janë infekcione bakteriale të cilat shkaktojnë leukocitet e larta që i përmendet i maheret, rritjen e CRP-s, ethe, temperaturë, dhimbjet e forta, të cilat normalisht duhet me trajtu me antibiotik të fort, në njërë që me zhjith problemin. Për ndryshe, janë bajagit të dhimbshme dhe nëse nuk trajtuat, mundet me kalu infekcione edhe në pjeset tjera edhe me u përhop në organizm. Abcesi ose hemoroidet e patrajtuara, a mund të shkaktojnë një gjendje ose një prezencë të një tumori, ose një smundje malinje? Zakonisht hemoroidet nuk kalojnë në tumor, abceset jo, mirë po abceset mundet me avancu në infekcione akoma matë maja sistemi, me kalu në infekcione të përhapet, kalon në gjak, mundet me kalu dhe në seps, do me konë kur nuk trajtuat si duhet. Mirë po hemoroidet nuk kalojnë në smundje. Tumori zorës trash mundet me dhonë dhe hemoroide, koliti ulqeroz, mundjet inflamatorit zorëve, të cilat karakterizohen për shamull me barkësitit të shpeshta munden me nadhonë hemoroidet. Mirë po, hemoroidet nuk i shkaktojnë këto smundje.